Zeta Aga i tha? Blerin, për kë thatë? Apo të pëlqeka kjo dhe kam nga dy javë që e kam atë mrena. Këtë që më pëlqeve. Ula, hajde. Mimoza, Po? Dan krep. Jo, faleminderit. Hiç s'po don as me provua. Po me ça e ke? Po bëne ti me çka dush, ndash me djath, ndash me çoko krem. Ndoshta pak me çoko krem. Ti e ke bo krepin? Po. Ta shof pak? Bile, bile, e kom bo me qumshtin që e ke zi ti. Urdhërani. Ua, faleminderit shumë. Boft mirë. Edhe kallëzo ma mirë. S'e di a ma ke mbush mirë me çoko krem, se e kam qef çoko kremin. A, unë e menua që s'e don shumë, se thash mos pa se. Shumë. Se është çokollatë. Mhm. Shiu i verës, shiu i ftohtë. A i ki boll? Jo, do prap. O kri. Mirë. Tashi po. Lumshin duart. Boft mirë shpirti jem. Yes. Oh. Yes. Oh, oh. Bo, bo. Shtet. Hajde, hajde. Jo, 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 hajde, hajde, hajde. Hajde, hajde. Që, unë po ta moj ti. Se që ka ndodhë këta dy ditë? Mram, do më thënë, edhe sot ky fenomeni që burrat po rrinë veç seriozisht, do më thënë. Ne ganë veç. Ne të gatu, ne të bë kështu, edhe po rrinë veç. A janë bo një dy. Krejt qiellë. Një dy veta këto gjë. Po na kallin her palaçink, her pite, her, her buk. O, qa kena hongër mram, o, qa kena hongër mram. Pasul po djeve sot. E presim. Inshallah s'ma ke botën për me bo kuzhinë. Qa darke, ma, ua. Jo, krejt jeni rome, fjajt. Edhe në atë moment si i ka përmena ato qyfte mu. Që ditërisht më shpraz lukthi edhe i thash po. Moj, Të më thej ke jo. Kena bë bukën e kena pjek, kena bë qoftet për fillimi, kena bë gjithçka, kot, out of nowhere. Po u çova natën se piva ujë. Po. Shok ju. U çova një herë pash në dritare. Më duket buka, ka kalu provën? Nuk kam dashur larën. Po. Hmm? E kanë hongër. Po, shumë mirë është. Shumë, shumë e mirë. Si ju duk se ti ishe këtu? Unë s'e kom provu veç shumë, shumë. Shumë e mirë është. A të pëlqej, mos? Po. Që do në merr edhe një. Sa të duash. Jo, nuk marr më. Jo, më këto pa me... Jo, le, le, më këto. Le, të thonë. Okej. Se edhe nuk i paske bo hiq? A? Si paske bo Jo, po, po, që Futi të si taje. Nuk s'bëjë në asë sane. Jo, po nga që s'jam bërë pis pra. Si ka bo hiq? Sa mirë. Aha. Babi im kur han bukë, Se që i gaton kuptojnë. mami në gjë. Nuk e kuptojnë. Nuk e kuptojnë, jo, se edhe ku i lajnë në fakt. Edhe kur gatun mami në gjë, i thot jam këtu ta rregullu për lavamani, thot me lakë. Do pas ka pas qumësh sot mjes. Po? Mu më thanë që duhet me qenë gjithë shishet. është vetëm i gjysë shishje që me Ke i kovë plot që Ke një kovë me qumësht pra. Kur e ke pru? Sa po? Kur e mole? E mola unë. E i mirë di? Po. Po ne s'ka pas më zë këtë Se si ki thonë? Lopën, ha? Nuk milet lopa në mëngjes, lopa milet vetëm në darkë. Në mëngjes milet me makineri në orën 4 të mëngjesit. Ka qenë e mjelë me Kjo është diçka që e kam Po. përsëritur nja 5 E mblodha herë. unë kovën e solla, është i gjysë kove. Aha, ka qenë e mjelë me. Ka zi. Po, pak e ke mjelë. Ajo duhet të... Zirë. Jo, po duhet Jo, duhet ta ruajmë pra. Jo, i duhet heq që... Duhet Po pra, filtru. e gjitha duhet rujt për atë. Jo, jo, ah, Po pra, kemi sfidë. ah, s'po merremi vesh. Vis, vis. Vis vaj. E për një. E kam fjalën, ajo duhet të, ashtu i duhet heq që duhet Hej, po me çfarë mishi pe bojna pasulin, se unë e qoj jam e. Po të kallëzoj. Se gjok, gjakove. S'kena. Ma, S'ma kanë prua. Do me ta përmend. S'ma kanë lonë. atë pijen e zezë me gaz. Kur më njetë? Kush? Qa më ke bo E, po sa të pret, se prit gomar të mbi barku aty. Duhet ecim, ecim. Ecim shkëlqyshëm. Tu mund ta kishe vënë një qese vini me që me globorin, whatever. Ecim. Qa të bojna, të përmend? Me nej mish viqi? Po. Lema mu se unë i bëj, bro. Shiu i verës, shiu i... Shkurt, gjatë. Nuk e them jo, po ishte e të mëshme. Na vrave. Hajde, Kingi! Për zotin ndonjëherë më duket sikur jam te pesa, për zotin, shoh njerëz që hypin gomar, shoh njerëz që qeshin kështu, ajo tjetra bën photoshooting. Pa të futen në shtëpi. Shoh gjatë gjithë kohës shikoj njerëz Ajo dhe dje dhe sot njëjtën gjë po bën. E për mirë, po e kupton, zësh e shoh që njeri në gomar, që ecet në shtëpi. Qyq, qyq, o zot, o zot, o zot na ruaj. Ka ikë edhe doktori, nuk është... Ka thënë, unë heq dorë me këta njerëz. Është e pamundur. Perla, perla, perla për ditë. Petla, katëron. Me boj fustan me perla këtu. Sillet pizza. O, zot na ruaj. Ha, Sara. Jam në një shok emocional. Këtu, njëri është mbi gomar, tjetri është gomar, tjetri këndon me gishta në vesh, Tjetra? tjetra. Këndon, kërcen, kërkon. Pitla. Kërkon, kërcen, këndon. Kërkon, gomar, kërkon. U knaqëm bashkë. Qa më ba? Kur u doni të në rëndë? Kur du? Si, s'ka një limit, më ishalla, po ishalla e mbajnë çik dorën tani. Ja, se besoj. Të mbajnë çik, kontrollojni dorën, ju lutem, kur hidhni njerëz këtu kontrolloni dorën. Ja. Nuk të dëgjojnë, edhe unë kam folë me atë lartë. Jemi po sprovuar mjaftushëm. Sa shkurgjo. Po, po. S'është kurgjo me ça na pret, ë? Alo, sot jena me 25 duket? 26. 26. Oh. Nesër bëjmë një muaj. Nesër bëjmë, he pra, kur e bëjmë mujin, nesër. Nesër. Nesër në prime. Nesër në prime. Urime një mujorin. Po, po. Mirë, a? Hajde, dhe mul, hajde. Nga dulen. Ha? Dulen pak. O, të lumshin durt e Gresë. I don't know why. Shtim, shtim. Sot kena pasul t'jakës, dine. Këtë që të dhëmë gjuni, jo? Pasuli jakës do godet. Pa, se se bënë një gjë kush e di. Ke psikologjike. Se dje hoqa një 10 minuta. Niva i kështu. I, i dhim. Janë dhimbjet e zemrës ato. Ka mundësi. Prej zemrës të gjuni. E ashtu Ka i vjen konfuzohet ndonjëherë. E ke muskulare. Dy gjëra ka mami im. E ke psikologjike, e ke muskulare. Sagllam. Çdo gjë tjetër është e evituar. Kishte jotja Vanessa? Uj. Kishte i gazi. Vërtet? S'ka gja mot. E kisha hapur që mëngjes, Ah. prandaj. Që po na thuni gja, more kthesën. Kur? Ma në fund. Kur se marrë kthesën? O zot po e bërë dhe bërë. E di si e bërë ti? Si statuja e... E lirisë. Lirisë. Që veshë kështu si Diane Keaton. Shife, shife, a s'është si statuja e lirisë fiks? Po, po, po. Unë po laj dhe ato enët që kanë ngelë. Pa lej, më bërnesh se i lajmë kur të thena mram, për pak, sa s'ke marak. Kur u bane të kaq punëtore dhe ti, në shetë por. E po para prime punojën. E pra, hajde se je një ditë para prime ti prandaj. Po i pishinë edhe. Shko se kështu si e veshur do nxihesh. Nga turpi. Është për skuqjen. Por ti ke vendosur.